prezantohesh për publikun emrin e plot? Mbrëma, Blendi, mbrëma. Unë jam Emanuel, nga Berati. Si nga Berati? Jam nga fshati Nus. Jam nga fshati Nus. Je nga fshati Gruas, ti. Ti e paske mësu Shqiprin si shduhet. Fix, po. Por jam me origjinë nga Kamerun. Je me origjinë nga Kameruni, po nga fshati i Gruas je nga Berati. Nga Kamerun. Nga Kameruni? Po. Dhe ç'teshe në Shqipëri? Kam ardhur për arsye martesë. A, ke ardhur të martohesh? Po, po. Po, ministria ka thënë vinë grekët martohen, erdhe ti nga Kameruni u martove. Po, po dhe... sepse në fakt më erdhi kështu, unë lezova shumë për Shqipëri, për biografi, për shumë gjërat. Po se do martohesh, normal. Nuk të këshin thënë që gratë në Shqipëri. Edhe në ato kohë erdhi punë në internet, ande këte, po, edhe kam lezua një revista, po ishte një revista fetar, edhe kishte një biografi, një italian që ka ardhur në Shqipëri për asje fetar. Edhe, një misionar, po, një misionar. Edhe kam përqeu historie saj, po, edhe unë kam vendos të shkrua. I shkruajte misionarës? Po, edhe ajo më përgjigjë. Unë nuk prisja fare përgjigjë. Edhe më përgjigjë. I shkruajte nga Kameruni? Po, nga Kamerun. Nga Kameruni i shkruajte misionarës Shqipëri? Po, po, edhe më ka përgjigjë. Kërkove nuse? Jo, fare. A, pasi kërkove nuse, edhe? Jo, edhe pastaj ajo më shpjegonte historia për Shqipëri, shoqërinë e... Do më dhënë ti u dashërove në fillim me Shqipërinë, pasaj me Shqipërinë, po, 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 me shoqëri, që më prezantoj për... Dhe fillove lexoje për Shqipërinë? Edhe e kam shkrua shoqërinë asaj. A, edhe? Edhe pastaj ajo, sepse unë shkruate në frendisht, po, edhe ajo më përkthej gjithmonë në frendisht, por në ato kohë s'ka qënë. Po, edhe? Edhe e ka lënë detyrë që të japë dikë tje, ajo shqiptar që i kishte letë, ishte në frendisht, edhe ka kërkua... Një përkthys. Një përkthys. Edhe? Edhe ajo për ty s'fliste frendisht. Edhe? Edhe... Më të që martohen për këtyse. U dashurua me për këtyse. U martohen për këtyse. U martohen për këtyse. Qa lagje në Berat? Në kushtrimi. Lagja kushtrimi, ti dike dhe këto, se unë qelepine këto, di nuk dhja... Kam qenë në qelepia. Ke qenë në qelepia. Ka la qelepia, ti dike dhe lagje kushtrimi. Kam peshkuar në sumi. Ke peshkuar në sumi. Dhe erdhe në Shqipëri, u martove. Po, 2008. 2008 në erdhe për erdhe? Si du të Shqipëria? Po, uff, ftot.